Suria, Lukman Mekase 34 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirë shmit Mëshirë plotit Elif Lam Mim Këto janë vargje të librit plot urtësi U dhe rëfyjes dhe mëshirë për punë mirët, që kryen namazin, i japin zeqatin dhe besojnë bindëshëm në jetën tjetër. Këta janë uðëzuar nga zoti i tyre, dhe vetëm këta janë të shpëtuar. Ka disa njerës që sajojnë tregime të, të kota, për të shmangur të tjerët nga rruga e Allahut, me paditurin e tyre e për të talur me të njerës të til i pret dënimi po Kur ndonjerit prej tyre i ledzohen shpalje tona, a je këthen shpinën me mëndje madhësi, si kur nuk i ka dëgjuar, si kur janë shurduar veshët, andaj, je pu lajmin e dënimit të dhemëshëm, me të vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vebrat të mira, do të gjendën në kopshtet e dhuntisë, në të cilat do të qëndrojnë për herë. Premtimi i Allahut është i vërtet. A i është i plot fuqishmi dhe i urti. A i i ka kryuar qijet pa shtyllat dukshme, ka dhën male të palëvizshme në tokë që ju të mos lëkundeni dhe ka shpërndar në të gjithfar gjalesash. Ne, Esbresim zbresim ujnë nga qieli, dhe në përmjet kemi bërë të mbi qdo loj bime i mirë. Ky është kriimi i Allahut. Më tregoni, regoni, qfar kanë kriuar të tjerët post ti? As gjë, por keqë bërësit janë vërtet në humbje të plotë. Ne i dham lukmanit urtësin duke i thënë, falenderoje Allahun. Kush është falenderues e bën për të mirën e vet. Dhe kush mohon, ta di se vërtet Allahu është i vetëm mjaftueshëm dhe i denjë për lavdërim. Kujtoje kur Lukmani i tha të birit duke e këshilluar: O djali im, mos i shoqëro Allahut asgjë në adhurim. Pa dyshim, i dhujtaria është një padrejtësi shumë e madhe. Ne, E kemi urdhëruar njeriu që ti nderoj, prindrit e vet. Nëna e ka mbartur atë duke duruar mundim pas mundimi. E ndarja e tij nga gjiri është brenda 2 vitesh. Ne i tha mati: Bëhu falënderues ndaj meje dhe prindërve të tu, tek un do të ktheheni të gjithë. Nëse ata orvaten që të më shoqërosh mua në adhurim diçka për të cilën ti nuk e dieni. Mos i dëgjo. Por sillu mirë me ata në këtë jetë dhe ndiq rrugën e atij që drejtohet tek Unë me devotshmëri. Pastaj tek Unë do të ktheheni dhe Unë do t'ju lajmëroj për atë që keni bër. O djali im, edhe veprën e rënd sa kokra e sinapit që ndodhet në shkëmbë, në qijej apo në tokë, Allahu do të nëzjerë në shesh. Me të vërtet, Allahu njëh mirë qdo imë të si dhe i di të gjitha fshehtësit. O djali im, kryeje namazin, urveroje të mirën, pengoje të keqen dhe bëhu i durueshëm për shfardo që të godet. Me të vërtet, kjo është thelbi i patundur i të gjitha punëve. Mos i trajto njerëzit me nënçmim, dhe mos ec në tok me mendje madhësi, se Allahu nuk i do mendje mdhënjt e mburracakët. Ec me kujdes e i përmbajtur dhe fol me zë të ullët, se zëri më i vrajshdë është zëri i gomarit. A nuk e shihni se si Allahu ju a ka bërë të mundur të shfrytëzoni të gjitha ato që gjenden në qiej dhe në tokë dhe ju ka mbuluar me dhuntitë e tij, të dukshme e të padukshme. E megjithatë, disa njerëz polemizojnë për Allahun pa kurfar dijenie, pa kurfar rrëfyesi dhe pa libër ndriçues. Kur atyre u thuhet ndiqni atë që ju ka shpallur Allahu. Ata thonë: Jo, ne ndiejmë fenë të parëve tan. Kështu është, edhe pse djalli i thret ata në dënimin e zjarrit. Kush i dorëzohet Allahut me tërë e tij, duke qenë punë mirë, ai është kapur për vegën më të fortë. Tek Allahu do të kthehet çdo gjë. Sa për ata që nuk besojnë, Ti o Muhammed mos u brengos nga mohimi i tyre. Ata do kthehen të kthehen te ne. E ne do t'i njoftojmë për atë që kanë bërë. Me të vërtet, Allahu di që ka në zemrët e njerëzve. Ne, ata do t'i kënaqim për kohësish në këtë botë, e pastaj do t'i hedhim në dënimin e ashpër në botën tjetër. Nëse ti o Muhammed i pyjet ata, Kush i ka kërjuar qijet dhe tokën? Me siguri që do të të thonë, Allahu. Atëherë, ti thua ju. Qoftë lavderuar Allahu, por shumica e tyre nuk dinë. Allahu ti përket gjithë shka që gjendet në qijet dhe në tokë. Vërtet, Allahu është i vetë mjaftu dhe i denji për lavderimë. Sikur të gjithë drurët që gjende në tokë të ishin pena. E deti boj shkrimi, e ti shtohen ati edhe shtatë detet të tjera, nuk do të shtereshin fjalët e Allahut. Pa dyshim, Allahu është i plot fuqishmi dhe i urti. Kriimi dhe rinjallja e ju të gjithve është njësoj si kriimi i një njeriu të vetëm vërtet. Allahu i dëgjon dhe i sheh të gjitha. A nuk shihni se Allahu e kthen natën në ditë dhe ditën në natë, se e ka nënshtruar diellin dhe hënën, e secili lëviz për një kohë të caktuar, dhe se Allahu e di mirë çfarë punoni ju. Kjo është kështu, sepse Allahu është e vërteta, ndërsa qëfar adhurohet në vend të ti, është e reme, dhe se Allahu është i lartësuar dhe i madhërishëm. A nuk e shihni se anijet lundroj në përdet me dhuntin e Allahut, për t'ju të reguar disa nga mrekulit e veta? Këto janë vërtet të reguës për që do njeri të duruar dhe mirë njohës kur ata imbulon vala si pëlhur e thërasin Allahun me devot shmëri të qilëtër, por sa po a i shpëton, duke i këthyre ata në tokë, një pjesë e tyre lëkunden Ndërmjet besimit dhe mos besimit. Në të vërtet, shpaljet dhe mrekullit tona i mohojnë vetë të mashtruesit dhe mos mirë njohësit. O njerëz, Friksoju një zoti tuaj Dhe friksoju një ditës kur prindi nuk do të mund të ndimoj as pak fëmijën e vetë E as fëmije nuk do të mund të ndimoj sa do pak Prindi në vetë Premtimi i Allahut është vërtet i sigurt Prandaj Moselini jetën e kësaj botet ju mashtëroj Dhe as djalin Moselini t'ju mashtëroj Për Allahun Pa dyshim Vetëm Allahu e di orën e caktuar. A i e zbret shiun dhe e di që ka në barkun e shtatë zënës. As një njeri nuk di që do të fitoj nesër dhe as kush nuk di se në që vend do të vdes. Me të vërtet, Allahu është i gjithdishëm dhe njohës i qdo gjeje.